Zjarri i nisur prej 5 ditësh në Lezhë, po rrezikon edhe zonën e Ranës së Hedhun, një nga zonat më të bukura turistike të Shëngjinit. Flakët janë afruar shumë pranë kurorës së kësaj zone, ndërsa ende nuk ka asnjë veprim për shuarjen e tyre. Banorët e zonës, pushues dhe qytetarë të tjerë kanë kërkuar një ndërhyrje sa më të shpejt për të shpëtuar këtë bukurinë natyrore. Ndërkohë, vatrat e zjarrit vazhdojnë të jenë aktive edhe në malin e Torovicës të Kakariqit, në pyllin e Semanit në Fier, në fshatin Nikël të Krujës, si dhe në zonat malore në fshatin Zhulat në Gjirokastër.